duhet, a mund të kthehet në kaos rasti i paprecedent i Zotit Saljani, çfarë do të prodhojë në gjimin tënd dënimi i tij me një vit burg? Jo, e para një për të replikuar pak me Andonin, çështja është që bie në një masë gati 50% dakord me të, por disa qëndrime të tij me lejen e tij doja ti etiketoja si paksa naive, me gjithë respektin, besoj nuk më merr për keq të tërë. Çështja është opozita, ne kemi parë atë, nuk ka asnjë hapësirë politike të ushtrojë funksionin e vet, kështu që ka rënë nevoja për një opozitë në parlament. Nëse do i referohemi hapësirës mediatike, vendi ku do duhet, mexhlisi ku do duhet diskutoheshin problemet për diçmërisën, besoj ju e dini po aq mirë sa unë, por t'ia rikujtoj publikut, ka pasur një bllokadë deri para një jave në 5 vitet e fundit për asnjë lloj përballje mes eksponentëve politik të mazhorancës me ata të opozitës. Kështu që kjo pjesa e debatit, me sa shoh dhe konsideroj nga eksperjenca, është e tejkaluar dhe e panevojshme. Sigurisht që rasti Saljani, duke qenë një kurth në propagandë, se mazhoranca është përpjekur të etiketojë dënimin e Saljanit bashkë me çmendurinë e faktit që gjykata ka dënuar më shumë se çka kërkuar prokuroria, nuk ekziston kallëzimi i rrethë publike të tjera detaje që njerëzit i kanë njohur nëpërmjet sqarimeve që janë bërë në 3 ditët e fundit. Problemi tjetër kryesor është që kemi të bëjmë me dënimin e një eksponenti të opozitës, nga ana tjetër duket sikur barazohet me eksponentët e mazhorancës, po harrojmë që edhe sikur të jetë merituar dënimi i Saljanit, në rastin më të keq kemi të bëjmë me vllajin të provuar trafikant të ministrit të brendshëm të kohës për kallëzim me hajdut, korrupsion, vjedhje dhe vepra penale të rënda, shkelje barazisë në tendera, sa i takon eksponentëve të mazhorancës. Kështu që nuk mund të ketë një barazim as në numra, dhe kjo është një le të themi një kurth shumë i elaboruar mirë nga ana e mazhorancës dhe spinimi që ajo ka talentin e jashtëzakonshëm për të bërë. Sa i takon strategjisë që do të ndryshojë, ka përshtypjen se opozita sidoqoftë ishte në këtë rrugë edhe pas Saljanit. Mirë po, mesazhi që i dha kryeministri opozitës është që nuk ka ndërmend të bëjë asnjë lloj tolerimi, dhe kam përshtypjen ishte një mesazh ky që është marrë edhe para 6 muajsh, nuk ka asnjë shans për të pasur një jetë demokratike normale në vendin tonë, ndaj opozita pikërisht për të shërbyer publikut, veçanërisht votuesit të saj rregullt. Ne e gjykojmë ndoshta ftohtë sepse do të donim që të jetonim në një vend më të mirë. Në fakt ky është vesi dhe mallkimi i gazetarëve që i orienton dhe në punën e tyre, edhe kur janë kritikë me qeverinë apo me opozitën, e bëjnë se duan ata të parët të shohin një vend më të mirë për bashkëqytetarët e tyre dhe për veten e tyre sigurisht, por për votuesit e opozitës kanë përshtypjen edhe ky përshkallëzim është i punuar. Ata e kanë kërkuar shumë kohë më herët këtë, që janë sigurisht ata që do të mbështesin opozitën në zgjedhje, dhe Partia Demokratike veçanërisht me qasjen e maksionin saj politik do duhet i mobilizojë ata edhe si aktivist, por edhe si votues apo gjithçka tjetër, çdo funksion që do të kenë në zgjedhjet e ardhshme si komisioner apo vëzhgues. Ndaj them që në këtë moment opozita përkundrazi, veçanërisht pas mosnjohjes dhe shkeljes së gjykatës kushtetuese nga ana e grupit mazhorancës, që e kemi parë në fakt në çdo rast, do të rikujtoja qasjen që kanë pasur ndaj Ilir Beqës, qasjen që kanë pasur ndaj Sajmir Tahirit dhe kujto tjetër, që nuk i ka lëshuar derisa ka qenë pamundur për t'i mbajtur, pamundur për t'i mbrojtur ata para partnerëve ndërkombëtar dhe para drejtësisë sigurisht. Kështu që është e dënuar të bëjë atë që do duhet kishte bërë. Dhe nuk shoh, me të drejtën, asnjë gjë shqetësuese për demokracinë apo për rendin publik, se rendi publik është në ato rrethana që është, dhe besoj ca protesta thjesht do linin më pak vend për më shumë krime. Kështu që unë e shoh si një zhvillim të vonuar. Opozita duhet thënë që nuk ka ende njoftime publike dhe nuk mund të bëjmë një analizë konkrete për atë që ajo do të ndërmarr hap pas hapi nga data 7, sidoqoftë duke njohur pulsin e qytetarëve, le të themi antagonistë të mazhorancës, them se çfarëdo që të bëjë ajo, ata do të kërkojnë më shumë.
Flavio, çfarë duhet kemi parasysh me mos bindje civile, me bllokim të pikave strategjike, aeroporte, gjëra si këto? Pra, mund të shkojmë drejt një skenari ku Shqipëria do të jetë në kaos.